thonë, Edi Rama do të humbë politikisht, apo do të dalë si shpëtimtar i situatës edhe njëri që shmangi konfliktin e madhë? Nuk besoj që humbë politikisht. Dhe me thënë, gjithë kjo situatë dhe shifte dhe nga nëzëri... Përshatë, e në shmonë nga formulimi të pytis a pristit të mbohën zxedit me 3-10? Jo, me si do që tjetë, zxedit do tjetë pavleshme dhe se mbanë. Sepse qoftë edhe me një opozitë. Qoftë edhe me një opozitë, si kjo... Një opozitë copë-copë, dhe me thënë, që mërë me prime një strategjike, radikalizon në vidit e palidhje, mërë gjithmonë, dhe me thënë, gjëre ka burë, edhe metodat e ti, edhe energjia me cilin e qeveris, edhe ekipi ti, dhe me thëmë po të qëkosh, e ka mbushur qeverin përgjësisht me anonim. Unë mendoj që partia socialiste përgjësisht do dalje dobësuar nga kjo, dhe me thëmë nga zjedhe, nga kjo betej, e cilja do duhet menaxhohej ndryshe. Përshka këtë arrogancës kryeministit dhe përshka këtë probleme që e kanë shoqëruar vazhdimisht edhe partin për të kontrolluar dhe për të majtur pushtet e vetme, sigurisht që këto përgjime dhe praktikat e tjera korruptive të qeverisjes, të përzgjedhjet e kështu, këtë i kanë ndikuar. Me gjitha të, nuk mendoj që në këtë moment, me gjitha të, kurdo që të banë zgjedhjet, opozita mund të kontrastoj Edi Ramën në një garë një 100 metrëshe. Në një garë apët mesme po, si të qoftë opozita radikalizon situatën, sepse përnëmin në përsetimin tim, ajo do që të ketë fitore të shpejt për qertifikuar pozicion e vetë, e cili nga 2013 ka ardhur në rënje, në humbje votash. Nuk ka opozit që humbë vota 6 vjetë, që i ka rrjedhje votash.